E goditur nga lufta në Ukrainë dhe kriza energjetike, Maqedonia e Veriut përballet me inflacion të lartë dhe kështu ulen të ardhurat reale për më të varfërit, thuhet në raportin e rregullt të vjeshtës të Bankës Botërore për Ballkanin Perëndimor. Me hapësirë të kufizuar fiskale, borxh publik të rritur dhe harxhime në rritje për financim, sipas Bankës Botërore, mbështetja fiskale duhet edhe për mbështetje edhe firmat më të cënueshme. 123 funksionarë të emëruar në pozita shtetërore fshehin prona me vlerë prej 30 milionë eurove. I posedojmë të gjitha të drejtat. Akuza vjen nga VMRO Dopamëreja, duke dhënë afat 24 orësh për publikimin e emrave. Në të kundërtën do ta bëjnë nga opozita. Sipas LSDM-s, Pallati i Bardhi VMRO Dopamëres është sinonim për prona të jashtëligjshme, duke bërë thirrje që nëse posedojnë informacione, të dorëzohen në Komisionin Antikorrupsion. Më datën 14 maj 2023 do të mbahen zgjedhjet vendore në Shqipëri. Data është dekretuar nga Presidenti Republikës, Bajram Begaj, pas konsensusit me palët politike. Begaj i bën thirrje Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të përshpejtoj punën dhe të adresoj në kohë çështjet të dala nga rekomandimet e raportit të OSBE Odirit. Rishi Sunak ka fituar garën në Partinë Konservatore të Britanisë, duke u bërë kryeministri i ri i vendit. Ai do të bëhet kryeministri i parë britanik me prejardhje indiane dhe do të udhëheqë Britaninë, shtet që po përballet me sfida të mëdha ekonomike. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, po ndiqni edicionin e fundit të lajmeve për sot. Bashkimi Evropian ka hartuar një plan masash mbështetëse për Ballkanin Perëndimor me qëllim që rajoni të bujballë krizës energjetike. Planin do ta bëj publik presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen gjatë turit ballkanik. E në shkup von der Leyen do të qëndrojë më 26 tetor. Ministri i Jashtëm Bujar Osmani paralajmëroi se presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen personalisht do të prezantoj pakon për mbështetje energjetike me të cilën BE-ja do të ndihmoj vendet e Ballkanit Perëndimor. Më 26 tetor von der Leyen do të qëndrojë në Shkup, më 27 tetor në Prishtinë dhe Tiranë, 28 tetor në Beograd dhe 29 tetor në Podgoricë. Turneun ballkanike paralajmëroi gjatë samitit të Pragës ku tha se Ballkani Perëndimor është pjesë përbërëse e familjes evropiane. Nuk është risi kërkesa për ndihmë në përballjen me krizën energjetike, që në fillim të shtatorit, në samitin e Ballkanit të hapur që u mbajt në Beograd, Kovacevski, Rama dhe Vučići paralajmëruan se do të kërkojnë mbështetje nga BE-ja. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama kërkoi që BE-ja lidhur me krizën energjetike të mos e përsërisë sjelljen ndaj Ballkanit Perëndimor siç ishte demonstruar gjatë pandemisë së COVID-19. Më 19 tetor, ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi nënshkroi letrën me kërkesë për ndihmë nga Komisioni Evropian për përballje me pasojat nga kriza energjetike, prej të cileve një pjesë ka të bëjë për mbështetjen e kategorive të cënueshme, por edhe të tjerave. Detajet e ndihmës nga ana e BE-s ende nuk dihen, por në komunikatën e Ministrisë së Jashtme për takimin Osmani Varhej të 21 tetorit, në marginat e takimit të ministrave të jashtëm në kuadër të procesit të Berlinit, thuhet se Varhej ka paralajmëruar pakon financiare prej 1 miliard euro për rajonin për amortizimin e efekteve nga kriza energjetike. Angazhimi përforcuar evropian në rajonin e Ballkanit Perëndimor konfirmohet edhe nga presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel. Ai në Twitter njoftoi se samiti i ardhshëm BE Ballkani Perëndimor do të mbahet më 6 dhjetor në Tiranë. Turi Komisionit Evropian Ursula von der Leyen është konfirmuar edhe nga Brukseli. Zëdhënësi i Komisionit Evropian Erik Maner ka deklaruar se përballja me krizën energjetike dhe finalizimi i dialogut Kosovë-Serbia në qendër të turit ballkanik të presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen që nis këtë të njëjtë. Mesazhi i zonjës von der Leyen në turin në shtetet ballkanike do të jetë ai i solidaritetit me rajonin,
Ne do t'i përfshim shtetet e Ballkanit Perëndimor në prokurimet e përbashkëta të blerjes së energjisë. Konteksti i këtij turi, këtë radhë është më specifik sepse përballemi me një sër krizash, që nga pandemia e koronavirusit tek kriza aktuale, ajo e luftës në Ukrainë. Ne duam që të sigurojmë këto shtete për perspektivë të qartë të antarësimit të Bashkimin Evropian për të gjashta shtetet e rajonit. Kjo dëshmohet nëpërmjet shtimit të programeve të investimit të Bashkimit Evropian për zhvillimin ekonomik të këtij rajoni. Maner tha se duke hapur këtë vit negociatet me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut me procesin e rishikimit të legjislacionit është konfirmuar perspektiva evropiane e rajonit. Ndërkaq Peter Stano, zëdhënës i shefit të diplomacisë evropiane Borrell, holli poshtë spekulimet rreth marrëveshjes finale Beograd-Prishtinë, duke nënvizuar se të 27 shtetet antare, pavarësisht se 5 prej tyre nuk e njohin Kosovën, janë në të njëjtin qendrim që sa më shpejt palët të arrijnë një kompromis. Presidenti i Këshillit Evropian, Charles Michel, përmes një postimi në Twitter, bëri të ditur dje se më 6 dhjetor liderët e Bashkimit Evropian do të vinë në Tiranë, pasi do të mbahet samiti i radhës i Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Mes liderëve që pritet të vinë në kryeqytet janë presidenti i Francës Emmanuel Macron, kryeministria e Italisë Giorgia Meloni dhe kancelari gjerman Olaf Scholz. Një ngjarje historike është konsideruar nga kryeministri Edi Rama vendimi për të organizuar në Tiranë samitin mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Nuk besoj se mund ta imagjinonte kush deri disa vite më parë që tërë liderat e Bashkimit Evropian do të zbrisnin në Tiranë për një punë që gjithnjë është bërë në Bruksel. Por sot Tirana nuk është më ajo e deri disa viteve më parë, por është kryeqyteti një vendi të respektuar në politikën ndërkombëtare. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel përmes një postimi në Twitter bëri të ditur se me 6 dhjetor liderët e Bashkimit Evropian do të vinë në Tiranë pasi do të mbahet samiti mes BE dhe Ballkanit Perëndimor. Mes liderëve që pritet të vinë në kryeqytet janë presidenti i Francës Emmanuel Macron, kryeministra e Italisë Giorgia Meloni dhe kancelari gjerman Olaf Scholz. Samiti vjen në një moment kur Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë nisur negociatat, Kosova pret liberalizimin e vizave dhe Bosnjë-Hercegovina statusin e vendit kandidat. Nga ana tjetër është Serbia, së cilës po i kërkohet më shumë progres në dialogun me Kosovën për të avancuar në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. PMRO do PMNE-ja sot ka bërë publike aferën për të cilën thotë se e funksionar të LSDM-s dhe të BDI-s posedojnë prona sekrete. Në lista, sipas PMRO do PMNE-s, ka shtëpi, banesa, weekend shtëpiza, hapësira, afariste të fshehura nga opinioni, me emra të funksionarëve shtetror, kryetarëve të komisioneve, drejtorëve dhe udhëheqësve të institucioneve. 5 vite pushtet i LSDM-s 123 funksionar të emëruar në pozita shtetërore fshehin prona me vlerë prej 30 milion eurove. I posedojmë të gjitha detajet. Akuza vjen nga VMRO DPMNE-ja sipas të cilëve afera pronat sekrete dëshmo se si pushteti funksionon jashtë ligjeve dhe se këto prona janë sekrete dhe të pa evidentuar nga Komisioni Antikorrupsion. Opozita Maqedonas e shtron pyetje se përse ekziston Komisioni Antikorrupsion nëse 123 funksionar fshehin pronat e tyre. Dava me rok, o 24 qasa. Japi ma fat për 24 orove që institucionet të veti publikojnë këto emra. Në të kundërtën, nga nesër do t'i publikojnë veç e veç bashk me prona që fshehin. Pas publikimit do të kërkojmë edhe kontrollin e origjinës së pronës, për shkak se prona është sekrete për arsye të caktuara dhe e njëjta mund të jetë jashtëligjshme. Nga VMRO DPMNE-ja thonë se kanë bërë një analizë të thellë dhe se i kanë të gjithë me emër dhe mbiemër. Në afat prej 24 orëve do të nisin t'i publikojnë të dhënat e sakta me emra e mbiemra. Tërsa LSDM-ja i bën thirrje VMRO DPMNE-s që nëse posedojnë informacione për aferën pronat sekrete, i dorëzojnë në Komisionin Antikorrupsion. Sipas socialdemokratëve, pallati i bardhë i VMRO DPMNE-s mbetet sinonim për pronat e jashtëligjshme. Pallati i bardhë i VMRO DPMNE-s është definimi për pronat e jashtëligjshme dhe gjithçka që kanë të dorëzojnë në Komisionin për Antikorrupsion.
Kjo ka qenë përgjigja e socialdemokratve pas publikimit a aferes pronat sekrete nga ana e vëmëro dëpëmënes, ku pretendohet se 123 funksionar të LSDM-s të BDI-s fshehin prona në vlerë prej 30 milion eurove. Me akt gjykimin për Talir 2, është dëshmuar se palati i bartë me vlerë rreth 7 milion euro është i jashtëligjshëm. VMRO DPMN ka vjedhur qytetarët, ka grumbulluar prona, luks dhe para në mënyrë kriminale. Plani detaj urbanistik është ndryshuar 3 herë që VMRO DPMN të fitoj 12.000 metra katror për selin, kurse në vendin e ndërtesave banesore të mbi hoteli. LSDM-ja me porosi se kur flet për prona VMRO DPMN-ja, se pari duhet të shohë borin e tyre, duke shtruar pyetjen se me cilat prona të paraqitura dhe në çfarë mënyre. Nikola Gruevski jeton në Budapest. Socialdemokratët shprehen të prerë se nëse VMRO DPMN-ja posedon informacione për funksionarë që nuk kanë paraqitur prona dhe kanë bërë shkelje, ata duhet të dorëzohen për procedurë të më të tjeshme në institucionet kompetente, Komisioni për Antikorrupsion. Lëvizja Besa ka përsëritur qëndrimin se për ndryshimet kushtetuese do të duhet të hiqet termi 20% për gjuhën shqipe. Kjo parti u ka bërë thirrje profesionistëve që të aplikojnë për të zënë vendet në 17 departamentet e Lëvizjes Besa. Lëvizja Besa mbetën në qëndrimi se një nga kushtet për mbështetjen e ndryshimeve kushtetuese, si para kusht për nisjen e negociatave më bëjen, është heqja 20% dhe në vend të saj të figuroj gjuha Shqipe. Nga Lëvizja Besa shprehen se do të kenë mirë kuptim nga Macedonasit për shkak të situatës dhe ndjeshmëris me gjuhën Macedonase. Ne shumë maherët, nga ne deputetve tonë në parlament, e kina potencu se njëra prej kushteve për ndryshimet kushtetuese nga Lëvizja Besa dhe i e te në hekja e 20%. Dhe më të nuk përpi shka e re, shumë ma herë dhe i kina potencu ato. Oshtë shumë sensitive që është e gjuhës, po sa qërishtë për ne shqiptarit, por edhe për palin Macedonasin, e në mendojmë se njëherë për gjithmonë duhet zgjidhen të qështje. Pasi që sensibilitetin shumë ma mire kuptojnë në palin Macedonasin, duke marë parasysh qështjet aktuale për gjuhën Macedonasin, ashtu që mendojmë se dhe nga kuptojnë më mirë, edhe njëherë përgjithmonë zgjidha çështja e gjuhës shqipe konform ndryshimeve kushtetuese. Këto komente u bën gjatë pres konferencës ku Lëvizja Besa u bëri thirrje që për 17 departamentet e tyre të aplikojnë profesionistë fushave të ndryshme që si shtan përmes vizionit dhe potencialit e tyre profesional do të ofrohet zgjidhje më e mirë për problemet me të cilat ballafaqohet shteti. Personat me nevoje të posaçme vazhdojnë të përballen me pengesa gjatë lëvizjes së tyre. Në asnjë mënyrë nuk po ndërtohet një rrugë që e lehtëson lëvizjen e tyre. Nga komuna Çeirit thonë se për këtë problem do të prononcohen nesër. Në këtë rrugë, çdo ditë duhet të kalojnë personat me nevoja të veçanta që vizitojnë qendrën për rehabilitim të organizatës Sosvita. Dha premtimin që dhe të regulohet ajo ku është shëqata jonë ma e madhe në komunit Çajirit, mësë të respektohet ashtë turbina. Një rrugë që nuk është rast një kilometre e gjatë, nuk po regulohet më shumë se një vjetë. Niko Opeqa ato adhe ka qekona pra za mnogu kratko vreme. Koliko vreme se prajo lica da? Pa ima dve godini skoro. Dve godini ima, sigur. E çfarë problemi është televizja në komunën e Çajirit për personat që e kalojnë jetën në karrocë është njoftuar disa herë nga mediat kryetari i komunës Visarganiu, por dy mandate dhe asgjë nuk po lëviz në drejtimin e duhur për ta. Bara me dësëna pra trotuarite, da ima me prista pun institucijite, vo ambulanta, nema lift, nema nishto. Kako tje vlezëm njës vo ambulanta vo Çajir? Treba da me nosa të vorasit gore da me kaqat. Drukëshe ne može kako da ideš na pregled. Trotuarite se polni së koli. Parkirani kolite, moraš da se simneš na ulica, za da dojdeš na ovaka. Jednostavno, ako nemate pridružba, vi ne možete da stignete ni dobiti. Ne možemo da stigneme nikada. Znači, sme zagrozeni, 100% zagrozeni, možem da kažem, neka nijesme. Invalidite. Nema pateka za invalidi. Sve kada ima, vo centar da otideme, bilo koja opština, vo Kisela Voda, vo Karpuš da otideme. Znači, ima pateka za invalidi, posebno. I za pešaci. A kaj nas to ako nema?
Një person me nevoja të veçanta jeton me 11.000 denar ndihmë nga shteti, e karrocën mund të ndroj vetëm një herë në 5 vjet. Fal donatorve, Sosvita ka arritur që të siguroj kushtet të mira për mbi 65 antarët e saj. Gjithë shka e bajmë me njerës që kanë pasurit të zemrës, jo pasurit të gjepit. Por institucionet po amohojnë një të drejtë themelore, të drejtën e lëvizjes së lirë. Kryetari komunës e Qajirit Visarganiu premtoi se nesër do të prononcohet për këtë problematikë. Në datën 14 maj të vitit të ardhshëm në Shqipëri do të mbahen zgjedhjet vendore. Në 14 maj të vitit ardhshëm, shqiptarët do të drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur kryetarët e bashkive. Data është dekretuar nga presidenti Bajram Begaj pas konsensusit me krerët e grupeve parlamentare. Në njoftimin zyrtar, kreu i shtetit u bën thirrje palëve politike të respektojnë datën e vendosur dhe kundështarët politik gjatë gjithë periudhës zgjedhore. Ndër të tjera, i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të përshpejtojë punën dhe të adresojë në kohë çështjet e dala nga rekomandimet e raportit të OSBE-ODIR. Tashmë është në dorë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të nisë punën për procesin e votimit, hartimin e rregullave dhe blerjen e bazës materiale, teksa i është përcaktuar dhe fondi nga qeveria. Votimi elektronik që në zgjedhjet e fundit u aplikua në Vlorë, synohet të shtrihet edhe në 7 bashki të tjera. Rekomandimet e Komisionit të Venecias thonë se rregullat e lojës nuk duhet të ndryshojnë pas dekretimit të datës së zgjedhjeve. Në këtë mënyrë, reforma zgjedhore dhe ajo territoriale nuk do të vijojnë. E në Malë të Zi, partit pro-serbe dhe pro-ruse janë fituese të zgjedhjeve të pjesëshme vendore që mbajtën të dielën. Ndot nëse në shumicën e komunave, partia pro-europiane e Gjukanovicit ka marrë më shumë mandate, ajo përshkak të shanseve të pakta për të krijuar koalicione pas zgjedhore, nuk do mund të qeverisë në pushtetin vendor në shumicën e këtyre komunave. Kështu në Podgoricë, mediat malazeze flasin për një koalicion të mundshëm të Frontit Demokratik, Demokratëve dhe partisë së sapo themeluar Evropa Tani, e cila në fakt konsiderohet edhe si fituesja e zgjedhjeve të së dielës, pasi arrit të marë 13 mandate. Përveç Podgoricës, Partia e Demokratike Socialiste me aleatët e vetë humbi Danilovgradin, Kolashinin, Zhablakun, Plevlen, kurse arriti të mbaj pushtetin në Bjellopole dhe Tivar. Fronti Demokratik Pro-Sërb arriti të ruaj pushtetin në Budva. Për të rëndësisë që kam për qeverisjen e pushtetit vendor, zgjedhjet e pjesëshme të së dielës ishin edhe një test mes dy grupimeve politike, ku në njërën anë qëndronin partit e pro-malazezve të udhequr nga Milo Gjukanovic dhe në anën tjetër ishin partit që fituan zgjedhjet e vitit 2020 të njohura ndryshe edhe si grupimi pro-rus dhe pro-serb. Zgjedhjet e 23 tetorit konfirmuan gjithashtu partin Ura të Tritana Pazovic si një forcë politike rëndësishme tashmë në Malin e Zi, pasi ajo ka mundur të siguroj një rezultat pozitiv krahasuar me zgjedhjet pararendese. Këtu e përfundoj me edicionin e fundit të lajmeve për sot. Natën e mirë.